Ju cilëson faktin që ne autorizojmë ndryshimin e qendrës votimi, ndërkohë që ligj vendsi, ligj të cilin sekretari i përgjithshëm duhet ta zbatoj, në 962 që ai vetë caktësoi, në pikën e 4 të tij, në fjalinë e dytë, thotë vendodhja e qendrës votimit nuk mund të ndryshojë në 40 ditë të fundit para datës së zgjedhjeve, përveç rasteve kur për shkak të forcave madhore ndryshimi autorizohet nga KQZ-ja. A mund na thotë sekretari i përgjithshëm se cila ka qenë forca madhore që ka autorizuar kryetari bashkis Mini Njësin dhe kryetari bashkis Tiran këtë raste, kryetari bashkis Bulqiz, cila ka qenë forca madhore për ndryshimi e këtyre qendrave të votimit, ndërkohë që ligji elektoral nuk e garanton këtë të drejtë në 40 ditë përpara zgjedhjeve. Sa ditë përpara zgjedhjeve jemi? O, kemi në një informacion të detajuar në lidhje me këtë kërkesë ne si KQZ? Prej vendimi është dërguar dhe partive politikë për vendim, nuk ka kryer asnjë përgjigje, megjithatë u mund të përgjigjem në kërkesës së përfaqësuesit partisë. Partisë kanë të drejtat e këtu të po, po. Edhe çfarë kanë si ndëshkim që gabimisht nuk e di pa kujdesi, administratori i njësisë administrative numër 9 Tiranë i ka vendosur qendrën e votimit në policinë bashkake, në ambientin e policisë bashkake. Kjo është e papranueshme dhe administrativi i KQZ-s e ka prai ka orientuar që të hiqen nga kjo, nga ambienti i policisë bashkake dhe të vendosen në një ambient tjetër në shkollë. Do me thënë, kjo ka kur i ka caktuar në fillim, i ka caktuar në ambientet e policisë bashkake. Po, tani është pakujdesi ose gabime, por është papranueshme për administratorin. Dhe kush e ka konstatuar që këto qendrat e votimit janë vendosur në ambientet e policisë bashkake? KZZ-ja që ka vajtur dhe administrativi i KQZ-s, inspektori. Nga verifikimet që kemi bërë ne, ka rezultuar. Dhe ne ja kemi vënë në dije. Dhe kemi thënë që po. E kemi vënë në dije ne atë që këto që në votimi ke caktuar këtu. Po. Nuk kanë caktuar. Çfarë shpjegimi ka dhënë për këtë si? Është pa kujdesi, se dashë nuk besoj se ka gjë. Jo, besoj pa kujdesi. Apo një arsye tjetër. Nuk e di. Ka patur. Se këtë duhet kërkon dhe përfaqësuesi. Po, përfaqësuesi i koalicionit. Po, faleminderit për shpjegimin, një shpjegim alogjik që një përfaqësues që paguhet në taksat e qytetarëve nuk di të kërkasë se ku duhet vënë një qendër votimi, dhe vë ka për para një institucioni publik, si që është policia bashkjake, si ka mundësi që 4 të pakten ose 6 nga sa shof që vët që kërkojt në ryshimi që nga më vën në policin bashkjake. Unë do doja që ju, zoti komisioner, për tagra që ju një ligji të parashikoni ato që është vullneti ligjvëndësit në 1968, se kjo po bëhet një lojt shumë e pisët, në 1968 vijues të kodit zgjedhor, të merrni masa kundrejt personave të papërgjegjshëm që qëllimisht bëjnë, fillimisht caktojnë një zonë të caktuar për vendodhjen e qendrës së votimit dhe më vonë me qëllimshmëri të theksuar kjo gjë, dhe s'mund të jetë, unë këtu ftoj gjithë gazetarët që janë prezent, shoh që janë dhe përfaqësues të ose BEO Dirit dhe të gjitha organizatat jo firmëtimpruese, Krikun dhe të gjithë, që të jetojnë lidhur me këtë fakt, për shkak se po kërkohet në çdo mbledhje që bëhet pranë këtij komisioni, domethënë pranë jush si komisioneri shtetëror i zgjedhjeve, ndryshimi i vendodhjes së qendrave të votimit me qëllimshmëri për shkak të papërgjegjshmërisë së personave publik që kanë për detyrë për të dhënë një garanci te votuesit se ku do votojnë ata votues, dhe në këtë rast po sjellin një dëm të theksuar se vetë votuesi i asaj zone, e asaj qendre votimit, nuk po di se ku do votoj, dhe kjo është skandaloze. Do ju ftoja të merrni masa kundrejt personave, qoftë kryetari bashkisë që jep autorizimin dhe personi përgjegjës që është kryetari i njësisë administrative, është e papranueshme kjo gjë të ndodhi më, ndërkohë që ligji thot për forcë madhore. Nëse forca madhore është papërgjegjshmëria e një zyrtari publik, të paktën në interpretimin tim si jurist, në forcë madhore nuk hyn papërgjegjshmëria e një personi, hyn qëllimshmëria e një personi. Po, faleminderit. Mirë, atëre, unë jam plotësisht dakord me çfarë u pretendua nga përfaqësuesi i koalicionit bashkëfitojmë. Do të bëjmë një vlerësim mbi atë situatë, sepse në fund fundit, nëse nuk do të ishte verifikuar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve KZZ-s, do t'i kishim qendrat e votimit në ambientet e policisë bashkiake. Kështu që të vlerësohet, nëse është rasti për të vendosur sankcione,
do të vendosim edhe sankcione. Dakord. Po besoj do duhet kemi një raport, një informacion edhe për fajsuset e partive politike në lidhje me këtë moment. Mirë, atëre, kalojmë të pika tjetër rendi ditës që ka të bëj me përcaktimin e subjekteve që do të kenë të drejtën për të patur antarin e 34 të grupeve të numërimit. Po, sot i sekretarë.